Në ditën ndërkombëtare të fëmijëve jetim, kryetari i bashkisë së Durrësit, Van Gjurdako, ka vizituar nga afër vogëlushët që jetojnë në qendra sociale të kujdesit për fëmijë që vuajnë mungesën e prindërve në qytetin bregdetar. Dako është zotuar për angazhim maksimal dhe projekte konkrete që ofrojnë për kujdesje dhe vëmendje të veçantë për fëmijët jetim dhe të gjithë shtresave në nevojë. Do t'i përkrajmë dhe do të vazhdojmë t'i përkrajmë fëmijët dhe të gjithë shtresat në nevojë, duke sqaruar shërbimet për këtë kategori. Dhe fal investimeve tona, sot kjo qendër ka një situatë më të përmirësuar të gjithë infrastrukturës së godinës. Jap angazhimin tim maksimal për të mbështetur fëmijët, por në përgjithësi të gjitha shtresat në nevojë. Kreu i qytetit bregdetar ka vizituar dhe qendrën e zhvillimit rezidencial për fëmijët me aftësi të kufizuara, ku aktualisht trajtohen 43 fëmijë, një pjesë prej të cilëve janë jetim. Aktualisht në jurisdiksionin e bashkisë së Durrësit funksionojnë 3 qendra sociale të kujdesit për fëmijët jetim, 2 prej të cilave rezidenciale dhe 1 ditore, në të cilat jetojnë rreth 40 voglush që vuajnë mungesën e prindërve.